Po ju shpjegoj me detaje se çfarë ndodhi. Sa po pash tre muskutierët e drejtësisë Edi Ramës, Altin Dumanin, Sotir Klapin dhe Arben Krajon. Dhe gjyqtarin Erion Çela. Ishte eksperienca ime parë në një sallë gjyqi. Pati një mashtrim të drejtë për drejtë nga prokurori Arben Kraja ku tha që Ilir Meta është marrë në mënyrë normale dhe është ka pranuar aktin, kur ju të gjithë e dini dhe jeni dëshmitar që Ilir Meta u rrëmbye nga një grup banditësh pa asnjë lloj mjeti identifikimi me kalashnikove tjera. E dyta, kërkuam që të njiheshin me provat e fashethemeve të cilat ata kanë ngritur. Bujaria e gjyqtarit të drejtësisë kastruar të Edi Ramës na la vetëm 3 orë kohë për të parë dosjet. Kështu që mbas 3 orësh, për 3 orë ne duhet shikojmë të gjitha provat. Ndoshta gjyqtari e di shumë mirë që s'ka asnjë provë dhe mendojnë që 3 orë do të jenë shumë pak. I kam kërkuar dhe gjyqtarit dhe prokurorit, sepse dosjen që të gjithë ju e keni shpërndarë nëpër media, pra atë po themi material që ju e keni, që në fakt qoftë prokuroria apo qoftë gjykata kanë shkelur nenin 279 të kodit të procedurës penale për nxjerrjen e sekretit hetimor. Pra dua të theksoj për ju të gjithë gazetarët dhe të gjithë qytetarët që kjo godina këtu mbrapa nuk është drejtësia e re, po kjo godina këtu mbrapa është Departamenti i Marrëdhënieve të Publikut dhe të Propagandës dhe të Mashtrimit të Edi Ramës. Dhe po ju them dhe një herë tjetër që t'jeni të bindur që sot kam kuptuar që veglat një përdorimshe të Edi Ramës dhe të gjithë grupit të strukturuar kriminal, që nga inceneratori i Tiranës, që nga 5D-ja e famshme, që nga pallatet e ndërtimit me paratë e drogës, që nga koncesionet të cilat vjedhin çdo ditë paratë qytetarëve shqiptar, ne sot i pam në fytyrat e tyre të veshura me togat e zeza. Prandaj, nuk ka më asnjë shpresë për një sistem drejtësie të kapur, për një sistem drejtësie të manipuluar, por mbi të gjitha është kriminale. A ishte i qetë zoti Meta në sallën e gjyqit? Nuk flas fare për zotin Meta. Sot ato kanë bërë përsëri një provokim shumë të hapur për mua dhe familjen time, sepse ata e din shumë mirë marrëdhënien time personale me zotin Meta, dhe në mënyrë të qëllimshme na kanë futur të dyve në një sallë për të marrë masa arresti në grup, kur secili nga ne ka masën për ta marrë në mënyrë individuale. Kjo jo vetëm që shkel të drejtat e individit, asnjëri nga ne nuk është i akuzuar, të gjithë jemi të dyshuar, po përveç kësaj, poshtërsia e tyre më e madhe është që ata për të larguar vëmendjen nga Enkro, për të larguar vëmendjen nga trafiku drogës, për të larguar vëmendjen nga gjithë krimi strukturuar i cili ka kapur çdo gjë, ata kërkojnë të bëjnë një show edhe mediatik, edhe politik, por ndoshta edhe emocional, por më vjen shumë keq që emocionet e tyre nuk i kënaqim dot. Zonja Kryemadhi, zonja Kryemadhi, çfarë ndryshoi? Dhe nuk është publikuar asnjë akt i dosjes i caktimit të masës. Ndërkohë që për ju më falni, unë dje ishte qëndrimi që mbahet prokurorët të SPAK për publikimin e saj. Po ku kanë mbyth me fol ato më burr? Ku flasin dot pa lejen e Edi Ramës sot? Zonja Kryemadhi, Arben Kraja e ka mbesën e vet drejtoresh prokurimeve në Bashkinë e Tiranës? Për inceneratorin e Tiranës? A ka që në 2021-ën që kanë bërë un padi për inceneratorin e Tiranës, keni parë gjë të ndodhin në gjë, vazhdojnë paguajnë paratë ata për ditë. Paguajnë para për ditë për media, për gazetar. Dhe tjetra duat ju them, tonë kërcënuese zoti Meta në drejtim të prokurorëve të SPAK brenda seancës. Ilir Meta
Për mua sigur i përkdhelja ato, jo sigur... Zonja Kryemadhi, çfarë ndryshoi? Shumë javë më parë ju ishit besim plot tek SPAK dhe tani më... Kuptoni, keni një problem. Unë nuk jam besim plot në SPAK. As ke drejtësia e Romana Vllautinit. Në rregull? Se gjitha të BKH-s këtu që janë, a e dini ju kush i ka trajnuar? A e dini ju kush e ka trajnuar BKH-n? Buri, jo, e keni shumë gabim se s'dini, prandaj sepse Buri Romana Vllautinit, ai e ka fituar projektin nga Bashkimi Evropian për të trajnuar të gjithë anëtarët e BKH-s. Shikoni pra, gjëmoni paran, follow the money. Un follow the money dhe gjeta aparatin incineratorëve që shkojnë ke Edi Rama dhe ke Erion Veliaj. Përmes NGO-ve, përmes NGO-s që... Po, dhe çfarë blerje kanë bërë, lutem? Disa blerje të provojnë. Cilat? Cilat blerje? Një butik në San Marino. Po 3000 euro. Pse nuk edhe këtë xhaketën? Michael Kors e kam unë. Me lekët e mia e kam bler. Ose kam bler gjë me lekët e Edi Ramës, me lekët tua apo me lekët e Spakut?